Ska qenë 100%. A është e publikuma? Ku është e publikuma? A e punim? A veç Mohabeti Kafëve? Ja, Mohabet Kafëve. është ai zyrtari. Është ai nenat. As mos e diskutohet punë, që shqiptarët janë popullin më urrëtë. Po pret me mbind, me perceptimin tonë. Po duhet bindun, po. Jo, në shkencë ka metoda, jo perceptime. Ato janë veç perceptime tua, respekt. Në shkencë ka metoda. Këto janë çështje që do të provu me metoda shkencore. 1000 vjet na kanë vrarë, na kanë trejë, na kanë gripë. Ato që përmendi Arlindi, unë e pajtona që tifos serb, janë mjet i politikës serbe. Kushtetut shkruan kundër neve. Pa ajo është akt i politikanëve. Populli i poshtëm serb, edhe ata janë më të lodhë se na në këtë pikë. E çtu problemi, ata mendojnë që neve na i urrejmë ata, na mendojnë që ata na urrejnë neve. Është një shprehje që thotë dy palë kur e identifikojnë vetëm me të vërtetën, lind tragjedia. Nuk po duam me pa tragjedinë këtë ajo të Evropës. Çështu ki me pas tragjedi. Sa gjuhë që e keni ju. Çështu ki me pas tragjedi. Çështu ki me pas tragjedi. Akademia e Shkencave dhe Arteve, Krema e Nacionit, i ka bu këto... Bes pak. Akademia politika, po, populli thjesht nuk kanë më që se urrejt e kanë problemet veta. Tragedia. Zboni hajgare, ti ndaj elitat prej njerëzve. Ti shala po thot pushtetet e caktuara dhe mund ta Vazhdojnë me qenë kriminale, vazhdojnë me qenë kriminale. Se tash është problem edhe dikush fëmijë dhe... Kjo është tragedia popullit. Na la operoj ma cintak, më s'ka serbet keqe, s'ka serb mi. Kjo fatale ma. Kjo është degradim total i debatit. Jo, Bosniakët argumentet shkencore. Bosniakët e kanë pas një teori. Nuk na kanë vrarë serb, po na kanë vrarë çetnik në luftën e dytë botërore. Dhe në 92-ën e pa na as çetnik apo serb. Sentimenti Nenad Çanak, lideri opozitar serb, ka thonë, nëse e bojmë sot një sondazh në Serbi, dhe thonë, a besoni që shqiptarët nuk janë njerëz, shumica thonë që nuk janë njerëz. Urrejtja, si urrejtje si një popull, kuptoj esencën tonë, që s'ka popull të keq edhe popull të mirë, po një popull, po veç ka dalet, se krejt levojje, krejt gabemije, që 100 vjet është eduku, krejt eduku, po që i kalzova, krejt është eduku me urrejt shqiptarë. Vetëm shqiptari... Jo Balkani, jo Serbia. Jo, na nuk jem. A menon ti që kritika serbe, që edhe ata i kanë vra, ka bazë dikund. A e din që në lutit botnore, Ante Pavelici i ka vra 900.000 serb. A kanë ata drejtë më anë? Ata thojnë ma pak, ja u paskërrit pak. Mere Ben Fisherin, le zotë kaldon shifrën. Ka bon, bile, konsiderohet për historia me serios Hitleri i Balkanit. Ka bon holokaust me serb. Ata bon mi vra, po. Bisedën e degradume dhe s'janë... Sa që tha, a për kuptoni, Kroat, na ime vërteta, Shqiptarët na, Serb na, a mujmë vla me jetu të bashku me zvetit pa nda me tjerit. Nuk ka formul ma të misë që kaqë. Balkani li bukoni hapa. Po e ke provu që dilte vllaznin bashkimi që të lula vlla. Gjilmëre, e ke provu që ki përmenduar vllaznin. Edhe në Prishtinë, edhe në Beograd i kanë kontaminuar nacionalizëm. Populli thjesht do paqe, unë do paqe. Gjemshitin, a paqe apo me gjemshitin? Ata s'dojnë. Po i ndihmon miq vetë, sa i dhan ndihmë fizike në këto. Kjo marrë more gjemshitë profesionist. Edhe në marrë me një serbe, s'ka pik problemi hiq. Jo marrë. Jo marrë në një dashun. Mo e në men. O me të lashin, se nuk të dojnë, sërb. Edhe nëse dënë me ju shërbyën, nuk të dojnë. Sepse që 100 vjetë, more ka dole, që 100 vjetë, së skandal. Shqitu martu me një serbe, u qua aty një gazetar, ja vonat pytje, ka lidhje, se duhet dashnia më bon, se duhet dashnia më bon, që kjo problemi, që më shqiti i dhamë militari serb, se o me Serbi, shqipe në rëtejmen, o nuk dojnë, o të shqitin fush, o të Ronaldo e Messi, jo aty mja shari, aje profesionist. A duhet cilën edhe shqiptarët si sërbet atër? Jo, edhe tu nga tjeta. Po mundohen të kuptaj argumentin e zotit. Jo, po nuk duhet me rajt vetën. Se im në spirale të urrejtjes ku do të përfundojnë. Nuk duhet me rajt vetën. Nuk duhet me rajt vetën. Nuk duhet me rajt vetën. A bën ta përfundoj tash? Na nuk mundemi. Duke pritur zonja Dërguçi. Na nuk mundemi. Ne nuk duhet kur cilme si ata. Ne duhet mësohemi të mos urrejmë, po nuk duhet me rajt vetën se këtë popujt janë të barabartë. Se janë disa popuj që 100 vjet janë e kanë shprej bebë kur janë, prej djepit, të njetën janë të mushën me urrejtje që na asë njerëz nuk jem. Të urrejnë, nuk mund është në ryshe. Të urrejnë, është kulturë shtetënore, kulturë nacionale e popullit serb. Vetëm shqiptarët e vdekur janë shqiptarët mirë. Është politikë shtetënore, jo kulturë shtetënore. Asni organizat, përveç Natasha Kandić, a dhe më çfarë gjenocidi ka ndodhur, a dhe më çfarë masakrash ka ndodhur. Pak më shumë se veç Natasha. Shumë pak janë. Për një popull që i ka tënat përqindja, ka qenë zhgënjyse për botën. Tën ato
Edhe masakrën Srebrenicë nuk e njohin. Raqakun nuk e njohin. Se një politika serbe, o, do t'i javniju. Jo serb. Zonja Dërguti. Ka serb që shkon bën homazhe në Srebrenicë. Ka serb që kem prekas bën një homazhe. Individ janë ata vëlla. Po flasëm ka si, po nuk guxojnë. Prej ati një politikanë kriminal që jo politika, po shoqënia është, se që ta politikanë që ata shoqëni po i bjenë. Jo, nuk janë njetë. Cili është ma kundër Kosovës, Kosovës që të Nëse Albin Kurti i përzër serb në veriut, une nuk jam për ata mi bo. Që 35 E nuk mund të thoni serb Beograd, shqiptarët nuk i dojnë serb Kosovë. Jo, ka shqiptarët, që s'do me jetu ata. Ata dëgjojmë edhe zonjën Dërguti, ata dëgjojmë edhe zonjën Dërguti. Mi abo, pas krejti debati. Dërguti ja morën fjallën. Që ata sërbë të mirë nuk u qunë asë njerë me protestu për krime që u bëndaj shqiptarve në Kosovë. Ka kaldepse, shumë për me vend, sepse edhe ata, Zonjat në Zeza kanë bajtur protesta. kanë huf mine vetë atë. edhe ata, edhe na jemi të ndikun e të kontrolun nga politika lartë. Unë po përsëris, politika serbe vazhdon me qenë kriminale. Shoqënia serbe, me thonë kriminale, mu është paragjykim i papranueshëm. Këto nuk e hajq. Zonja Dërguti. Po nuk mundën me qenë të shkëputura politika prej popullit, sepse këto kanë ndërvarësi të jashtëzakonshme. Na e dim pa u fut në përgjatë tanë historisë ku po donë me u fut tash Azdrani te padrejtësitë ose te betejat e luftës botërore. Nuk e përkrajnë, ato që mbajmë ne Gjermanisë ka për krime, por nuk e përkrajnë, ka pas proces denazifikimi pastaj. Gjermanët e kanë bërë. Nga ato që mbajmë ne mend, domethënë e dim që Serbët, domethënë, i kanë nyjen shumë të fortë dhe homogenitetin shumë të madh. Pra, feja, kombi dhe shteti janë një. Pra, nuk mundesh me qenë Serb pa qenë edhe pravoslavëve tjerë. Që 35 vjetë, kush është maj ashpër ndaj Kosovës i fitos zgjedhjet e popullit sërb? Kush do që thët një simpati për shqiptarët nuk i bënd... Po atë na njetosh. Kush e ka Serbin ngoj më zgjedhjet? Na fala i. Na fala i. A dalë dhe ajtë. Zonja Dërguti. Po vetëm vazhdojnë. Tema është. Pra, i kemi dëshmit, ato që po i kërkon Azdrani, dëshmit që